Dashi. Mundohuni të jeni sa më realist gjatë kësaj dite dhe të mos ndëroni më shumë se sa duhet. Sektorit financiar kushtojini vëmendje të veçantë sepse aty mund të lindin problemet kryesore. Ju të dashuruarit do kaloni një ditë rutinë, pa ndonjë ngjarje të veçantë. Merrini gjërat shtruar dhe mos kërkoni emocione të mëdha. Ju beqarët duhet të tregoheni më të duruar në mënyrë që të gjeni personin e duhur, sepse nxitimi nuk do ju çojë askund. Në punë, edhe pse nuk do ju kritikojnë hapur, dijeni se gabimet që do bëni do kuptohen nga të gjithë. Eprorët do ju vëzhgojnë me kujdes gjatë gjithë kohës dhe do analizojnë sjelljen tuaj, prandaj tregohuni sa më korrekt. Financat do jenë pika juaj më e dobët. Nuk do I rezistoni dot dëshirës për të blerë gjëra luksoze dhe rrezikoni të shpenzoni pa kufi. Shëndeti, kujdes nga lodhja mendore dhe tensioni I brendshëm. Pushoni sa herë të keni mundësi. Këshilla e ditës, vendosni kufi të qartë për shpenzimet dhe mos veproni nga impulsi. Demi. Edhe pse planetët do ju bëjnë përgjithsisht të logjikshëm gjatë kësaj dite, her pas here do e humbisni besimin tek vetja dhe do ndiheni të pasigurt për të vepruar. Klima për ju të dashuruarit nuk do jetë aq e ngrohtë sa e kishit imagjinuar dhe në disa momente do lindin mosmarrëveshje me partnerin. Tregohuni të matur dhe mos I dramatizoni situatat. Ju beqarët do jeni të pavëmendshëm dhe nuk do përfitoni sa duhet nga ftesat që do ju bëhen. Në punë gjithçka do ju duket më e vështirë nga sa është realisht dhe do mendoni se nuk mund t'i përmbushni kërkesat. Optimizmi do ju mungoj, por kjo gjendje është e përkohshme. Financat nuk do jenë problematike, edhe pse do kryeni ndonjë shpenzim më tepër se zakonisht. Shëndeti, pasiguria emocionale mund t'ju lodh, prandaj kërkoni qetësi. Këshilla e ditës, besoni më shumë tek aftësitë tuaja dhe mos e nënvlerësoni veten. Binjakët. Gjatë kësaj dite nuk do jeni në humorin më të mirë dhe do ndikoheni lehtësisht nga mendimet dhe qëndrimet e të tjerëve. Shpesh mund të ndodheni edhe në situata delikate. Nëse jeni në një lidhje, do e kundërshtoni shpesh partnerin dhe do keni mosmarrëveshje të shumta me të. Kujdes, sepse edhe durimi I tij ka një kufi. Ju beqarët nuk do keni sukses në dashuri, edhe pse do përpiqeni maksimalisht. Do ju duhet ende të prisni për një moment më të favorshëm. Në punë, puna në grup do ju sjell arritje më të mëdha. Do tregoni karakter të fortë dhe nuk do përfyheni përballë sfidave. Në planin financiar do jeni shumë të vëmendshëm dhe nuk do përjetoni asnjë tronditje. Shëndeti, gjendja emocionale e luhatshme mund të ndikojë në energjinë tuaj. Këshilla e ditës, mos lejoni që humori I keq t'ju prish marrëdhëniet me të tjerët. Gaforja. Më mirë merrini gjërat si t'ju vinë gjatë kësaj dite dhe shmangni bërjen e planeve afatgjata. Kështu do evitoni zhgënjimet dhe mërzitjet e panevojshme. Për ju që jeni në një lidhje, dita do jetë e paqëndrueshme. Herë do dashuroheni fort dhe herë do debatoni ashpër me partnerin. Ju beqarët do filloni më shpejt nga sa mendoni një histori të bukur dashurie me një person vërtet të veçantë dhe me shumë vlera. Në punë, detyrat e reja do ju duken shumë të vështira dhe në fillim do mendoni se nuk do ja dini dot. Për fat të mirë, pas mesditës Marsi do ju ndihmojë t'i shihni gjërat më qartë. Të ardhurat do fillojnë të rriten me ritme më të shpejta nga sa e kishit parashikuar. Shëndeti, ndryshimet e humorit mund t'ju lodhin emocionalisht. Këshilla e ditës, mos u friksoni nga sfidat e reja, sepse do t'i përballoni me sukses. Luani. Gjatë kësaj dite do jeni shumë më optimist dhe dielli do ju jap edhe më tepër energji. Nëse jeni në një lidhje nuk do keni asnjë dyshim mbi partnerin dhe jeta sentimentale do ju ecë ashtu si e kishit ndëruar. Do provoni kënaqësi dhe eksperienca të reja që do ju afrojnë edhe më shumë. Ju beqarët do I jepni prioritet absolut dashurisë dhe nuk do lini vend pa kërkuar princin e kaltër. Fati do jetë në anën tuaj. Në punë gjithçka që keni pritur do realizohet. Shefat do ju mbështesin pa kushte dhe do merrni shumë përgëzime. Gjendja financiare do fillojë të përmirësohet dhe sakrificat e bëra më parë do japin rezultatet e shumë pritura. Shëndeti, energjia do jetë e lartë dhe do ndiheni në formë të mirë.
Këshilla e ditës, shijoni suksesin, por mos harroni të qëndroni modest. Virgjëresha. Gjatë kësaj dite nuk do jeni gjithmonë të logjikshëm dhe ka rrezik të bëni disa gabime që mund t'ju kushtojnë. Nëse jeni në një lidhje do i jepni më shumë rëndësi jetës sentimentale dhe do lini pak pas dore miqt dhe familjen, por ata do ju kuptojnë. Pasioni do jetë i fortë dhe emocionet të pandërprera. Ju beqarët do ndiheni shumë mirë me statusin aktual dhe nuk do keni dëshirë të bëni ndryshime. Në punë mjaft folet, tani është koha për veprim. Mundohuni të jeni më të organizuar që gjithçka ta zgjidhni më lehtë. Në planin financiar fati do ju buzëqesh dhe do arrini të zgjidhni problemet që kishin mbetur pezull. Shëndeti, kujdes nga lodhja fizike dhe mungesa e përqendrimit. Këshilla e ditës, organizimi dhe veprimi konkret do ju çojnë drejt suksesit. Peshorja. Gjatë kësaj dite do dini t'i bëni me kujdes llogarit dhe nuk do futeni as pak nëpër probleme. Do t'regojeni të matur dhe të kthjellët në vendimmarrje, madje mund të merrni edhe disa vendime shumë të rëndësishme për të ardhmen. Për ju që jeni në një lidhje do ketë shumë momente të këndshme. Do merreni vesh për mrekulli me partnerin dhe nuk do lind asnjë lloj mosmarrveshjeje. Harmonia dhe mirëkuptimi do jenë pika juaj më e fortë. Ju beqarët do ndiheni më gati se kur për aventura, pavarësisht sa do të zgjasin ato, dhe do e shijoni lirinë tuaj pa komplekse. Në punë do kërkoni një post të ri dhe, fal arritjeve dhe rezultateve që keni pasur deri tani, do ja dilni me sukses. Shefat do bëjnë çmos që t'ju kenë pjesë të stafit të tyre. Në planin financiar do hasni disa vështirësi, megjithatë me pak për kujdes dhe fal ndihmës së disa familjarëve do ja dilni mban. Shëndeti, gjendja e përgjithshme do jetë e mirë, por shmangni stresin mendor. Këshilla e ditës, merrni vendime me qetësi dhe mos u ndjeni keq të kërkoni ndihmë kur ju duhet. Akrepi. Gjatë kësaj dite do keni nevojë të shihni gjërat shumë qartë përpara se të hidhni hapa. Ndikimi i Marsit dhe Neptunit do ju ndihmojë të analizoni situatat më thellë dhe të shmangni gabimet. Nëse jeni në një lidhje duhet të kontrolloni sjelljen tuaj, sepse përndryshe mund të lindin probleme serioze me partnerin. Ju beqarët do kaloni një ditë të qëndrueshme dhe të mbushur me takime interesante. Madje mund të ndiheni gati edhe për ta ndryshuar statusin. Në punë disa kolegë nuk do luajnë lojë të pastër, prandaj duhet t'i bëni syt katër në çdo moment. Do e keni të vështirë të punoni në ekip dhe do preferoni të veproni vetëm. Në planin financiar nuk do keni mbështetjen e yjeve dhe situata do mbetet delikate, ndaj shmangni çdo rrezik. Shëndeti, tensioni nervor mund t'ju lodh më shumë se ç'duhet. Këshilla e ditës, mos u besoni verbërisht të tjerëve dhe veproni me maturi. Shigjetari. Sado që të përpiqeni, nuk do arrini të ndiheni plotësisht të lumtur gjatë kësaj dite. Pjesën më të madhe të fajit e keni vetë dhe me kalimin e orëve do e kuptoni arsyen. Ju që jeni në një lidhje do t'regoheni shumë xheloz dhe kjo do e nxejë her pas here atmosferën. Më mirë është të qetësoheni dhe të flisni hapur e sinqerisht me partnerin. Ju beqarët do jeni shumë tërheqës dhe do merrni propozime të shumta, gjë që do ju rrisë vetbesimin. Në punë duhet të verifikoni çdo detaj para se të veproni, në mënyrë që të mos përballeni me të papritura të pakëndshme. Mund të ketë edhe disa vonesa që nuk do ju pëlqejnë as pak. Financat do mbeten të qëndrueshme. Të paktën do keni mjaftueshëm për të përballuar shpenzimet më të domosdoshme. Shëndeti, luhatjet emocionale mund t'ju sjellin lodhje. Këshilla e ditës, reflektoni për sjelljen tuaj dhe shmangni reagimet impulsive. Britsjapi. Do jeni shumë të përkushtuar në gjithçka që do bëni sot dhe do t'regoheni tepër të vëmendshëm edhe ndaj detajeve më të vogla. Jeta juaj në çift do mbrohet gjatë gjithë kohës nga yjet. Nuk do keni asnjë mosmarrveshje dhe do ndiheni të qetë dhe të sigurt pranë partnerit. Ju beqarët do merrni një propozim nga një person i njohur, i cili ka potencialin t'ua ndryshojë rrënjësisht jetën. Në punë do i keni idetë shumë të qarta dhe do dini saktësisht çfarë hapash të hidhni. Nuk priten probleme apo vështirësi. Gjendja financiare do fillojë të normalizohet, pasi do dini t'i frenoni shpenzimet.
Nëse mendoni më shumë për të ardhmen, gjërat do ju ecin për mrekulli. Shëndeti, do ndiheni të qëndrueshëm fizikisht dhe mendërisht. Këshilla e ditës, vazhdoni të veproni me durim dhe larg pamësi. Ujori. Sot do keni aftësinë të shihni gjërat më qartësisht dhe do gjeni zgjidhje edhe për disa probleme që ju kishin shqetësuar prej kohësh. Yjet do jenë të pozicionuar shumë mirë për ju që jeni në një lidhje dhe do dini ta shfrytëzoni çdo sekond pranë partnerit. Do përjetoni emocione dhe kënaqësi të veçanta. Ju beqarët nuk do I rezistoni dot tundimit dhe do filloni menjëherë një histori dashurie që do ju emocionojë. Në punë idetë dhe bashkëpunëtorëve do ju ndihmojnë shumë. Do tregoheni më kreativ dhe më të guximshëm se më parë. Në planin financiar situata do jetë kontradiktore dhe nuk do dini saktësisht sa të shpenzoni për të mos krijuar tronditje. Shëndeti, energjia do jetë e mirë, por mos e teproni me lodhjen. Këshilla e ditës, mbani nën kontroll financat dhe mos veproni pa plan. Peshqit. Për shkak të ndikimit të fortë të Marsit dhe Saturnit ka mundësi të bëheni disi egoist gjatë kësaj dite dhe kjo do ju sjellë probleme. Për ju që jeni në një lidhje do jetë një ditë të jetë e tensionuar. Nuk do merreni vesh për asgjë me partnerin dhe debatet do jenë të njëpasnjëshme. Ju beqarët përkundrazi do tregoheni të arsyeshëm dhe nuk do hidheni menjëherë në një lidhje me personin që do ju dalë para. Në punë do ju duket sikur dita nuk ka fund dhe lodhja do jetë e madhe. Edhe minutat do ju duken orë, ndaj do përpiqeni ta shtyni kohën me pushime të shpeshta. Në planin financiar gjendja nuk do jetë ashtu si e kishit dëshiruar dhe do kërkoj më shumë durim. Shëndeti, lodhja fizike dhe mendore do jetë e theksuar. Këshilla e ditës, mundohuni të ruani qetësinë dhe të mos reagoni nga nervozizmi. Për të rejat më të fundit nga politika, bota, sporti, shobizi, horoskopi, mjekësi, automjete dokumentare, çështje sociale, na ndiqni duke bërë subscribe. Ne do ju ofrojmë një gamë të gjerë informacionesh faleminderit nga stafi I personazh.